Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres paralajmëroi se Ukraina jo vetëm është në zjarr, por po përballet me një katastrofë të tmerrshme humanitare, kurse Rusia po bën një luftë që ka potencialin të përhapet për te kufinjve të vendit. Shefi i OKB-s tha se ai ka qenë në kontakt me udhëheqësit e Kinës, Francës, Gjermanisë, Indisë, Izraelit dhe Turqisë për të punuar në përpjekjet ndërmjetësuese. Për shkallëzimi i mëtejshëm i luftës, qoftë rastësisht apo i projektuar, kërcënon të gjithë njerëzimin. Perspektiva e konfliktit bërthamor, dikur e pa imagjinueshme, tani është brenda sferës së mundësisë. Mbrojtja dhe siguria e objekteve bërthamore po ashtu duhet të ruhen. Është koha për të ndalur tmerrin e lëshuar mbi popullin e Ukrainës dhe për të kaluar në rrugën e diplomacisë dhe paqes. Të paktën 590 gjerë civili janë vrarë dhe rreth 1100 të tjerë janë plagosur që nga fillimi i luftës në Ukrainë. Sipas UNHCR-s, rreth 2.8 milion ukrainas kanë ikur në vendet fqinje. OKB-ja do të siguroj 40 milion dollar shtesë në ndihmë humanitare për të ndihmuar ata që janë prekur më rënd nga konflikti.